Pa dyshim që diaspora shqiptare ose diaspora e kosovare është një pasuni e jona të cilën duhet ta mbajmë afër vetit dhe ta ruajmë dhe ta vlerësojmë me të njëjtën dashuri të cilën ata e kanë për neve. Me thonë drejtën, obligative mendoj që ka qenë një bashkëpunim i tillë, sepse shumica e njerëzve të cilët gjenden në diasporë janë njerëz tonë, të zemrës tonë, dhe janë njerëz të cilët jo me vullnetin dhe dëshirën e tyre kanë lëshu vendin e vet, familjen e vet, vendindjen e vet, dhe kanë ardhur, janë ballafaquar me shumë probleme, sepse nuk kanë qenë gjithmonë sikur që janë tash, mirë po dikur kanë jetuar edhe vetëm, dikur kanë jetuar edhe larg grave të veta, larg fëmijëve të vet, dhe po them, dhe jam shumë i sigurt në këtë që po them, se duhet që të mundohemi t'ju kthejmë në të njëjtën mënyrë të cilën ata e kanë bërë për neve deri më tash. Unë mendoj që ky bashkëpunim është jashtëzakonisht i mirë se ardhur për neve në radhë parë, edhe mendoj që të publiku do ta afrohet mirë, dhe unë e vlerësoj shumë këtë bashkëpunim dhe e vlerësoj shumë këtë iniciativë që kanë marrë Fisnik Vesa bashkë me Ridvan Muratin, dhe mendoj që do ta çojmë deri në fund këtë nismë kaq të vlefshme për neve dhe edhe për pjesën tjetër tonën të cilët tash e kanë një emër në diasporë. Edhe nuk e di a është pikrisht emër adekuat edhe emër i cili nevojitet që ta kenë. Realisht, me thonë drejtën, ishte një ditë e mirë, nuk e pritëm që nuk kam pas pengesa, e pritëm që kemi me të pak më gjatë, por fatmirësisht u munduam që të jemi shumë profesional dhe ta realizojmë brenda ditës të gjithë planin që patëm.